Qeveria u dhequr nga Albin Kurti i ka kërkuar publikisht sharime bashkimit evropian për heshtje ndaj shkeljeve të marveshjes bazike nga Serbia. Themelimi i grupit nga Beogradi për të penguar antarësimin e Kosovës në Këshillin e Evropës, ekzekutivi kosovar e konsideron shkelje edhe të shkronjës, por edhe të frymës së marveshjes. Qeveria i ka thënë Dukagjinit se bashkimi evropian duhet të tregoj, pse nuk pëlluan rolin e arbitrit mes paleve. Hezitimin e sërishëm të bashkimit evropian që të luaj rolin e arbitrit që i takon për marveshjen për të cilën jemi dakorduar në kryeqytetin e bashkimit evropian, pikërisht në ndërmjetësimin e bashkimit evropian, më së miri është ta sqaroj dhe arsyetoj bashkimi evropian. Në komunikimet tona të brendshme me ndërmjetësin, kemi ngritur shqetësimet për veprimet e Serbisë dhe heshtjen ndërkombëtare ndaj këtyre veprimeve. Në anën tjetër, ekzekutivi është i bindur se Serbia nuk do mund të ndarë antarësimin e Kosovës në Këshillin Evropian. Në përgjigjen për televizionin, tutje thuhet se Ministria e Punëve të Jashtme dhe Diasporës po vazhdon me angazhimin intensiv në sigurimin e mbështetjes për votim të suksesshëm më 16 prill në Asamblenë Parlamentare të Këshillit të Evropës. Por hezitimi i djeshëm i BE-s, që të konstatoj se Serbia po e shkel marrëveshjen bazike, po kritikohet edhe nga njohës të procesit të dialogut. Mos deklarimi i ti për një mend është element i hipokrizis, por në instancë të fundit është një sinjal që ata Kosovën e konsiderojnë fajtore për zhvillimet dhe për këtë arsye nuk duhet që të relativizojnë përgjegjësitë e Kosovës në raport me vështirësitë që janë shfaqur në dialog. Krasniqi vlerëson se dialogu ka dështuar dhe se sankcionet do duhet të ishin vendosur ndaj Serbisë. E një zëri është dhe analisti, Artan Muhaxhiri. Pa ku një çortim, një kritik publike është dashur të bëhet Serbisë, pra të mos kaloj ky veprim dhe ky mobilizim i presidentit Vučić në heshtje, sepse shkelje drejt për drejt e zotimeve që janë marrë në ohër, është shumë keq, por nuk duhet harrojmë që edhe Kosova dhe Serbia i kanë rrugët e ndara drejt BE-s. Televizioni ka pyetur edhe qeverinë e Kosovës për qëndrimin e saj karsh i heshtjes së BE-s, por nga ana e saj nuk ka pranuar përgjigje. Neni 4 i marrëveshjes bazike, të arritur vitin e kaluar, thot se Serbia nuk do kundërshtoj antarësimin e Kosovës në asnjë organizatë ndërkombëtare. Të premten, zëdhënës i BE-s Peter Stano nuk është përgjigjur drejt për drejt në pyetjet e gazetarve nëse Serbia po e shkel marrëveshjen me themelimin e një ekipi për të penguar antarësimin e Kosovës në Këshillin e Evropës. Stano përsëriti se të dyja palët do të përballen me pasoja serioze në rrugën integruese drejt BE-s nëse nuk e zvatojnë, por nuk foli veçanërisht për Serbinë.